Për një orë, mjekë dhe infermierë në të gjithë vendin nga nëpërër punë në shënjë proteste ndaj testimit të tyre. Ata janë kundër këti testimi pasi si shtonë diskriminojnë bluzat e bardha. Jam kundër testimin, sepse nuk më duket arsye e bindshme për të nxjerrë diçka në dritë apo për të bërë reforma. Protesta e bluzave të bardha në Gjirokastër ka kaluar në heshtje. Ata kanë paralajmëruar se protestat do të jenë të vazhdueshme dhe se do të nënshtrohen këtij testimi vetëm nëse përmbushen kërkesat. Edhe në Lezhë të shumtë janë mjekët të cilët kundërshtojnë testimin. Në një kohë, edhe mjekët në Shkodër, sikundër kolegët e tyre, i janë bashkangjitur protestës. Ne bëjmë një protest krejt të shkurtër, pa cenuar pak shërbimin ndaj qytetarit, por ne i bëjmë një thirrje edhe ministrisë shëndetësisë, cilët kanë qenë ato indikator të cilët ata i studiojnë aq mirë, sa që arritën në konkluzionin se gjithë sistemi, gjithë bluza e bardhë do të merret në provim. Por ka dhe nga ata mjek të cilët megjithëse janë bashkuar kolegëve në këtë protestë paqësore, janë protestimit. Pollumbreku, kardiolog, mendon se të gjithë mjekët e rinj duhet të testohen her pas here. Mund të bëhet për mjekët që janë të rinj ose mjekët që sa përmbarojnë fakultetin, kurse mjekët e vitër janë testuar gjatë punës së tyre për gjithë jetën. Kjo është e hëna e dytë që mjekët e infermierët të gjithë vendin dalin në protestë për të drejtat e tyre.